Qendra Rajonale e Mjedisit organizon sot në Shkodër një takim informues mbi ndikimet e pritshme në Mjedis nga ndërtimi i hidrocentralit të Ashtës, që është edhe hidrocentrali i katërt me lumin Drin. Një grup ekspertësh kanë hartuar raportin e vlerësimit të ndikimeve në Mjedis nga ndërtimi i hidrocentralit të Ashtës. Të ndjekim brollësi korrespondentin e Zërit Amerikës, Pëllum Sulo. Në takimin informues të zhvilluar sot në Shkodër mbi ndërtimin e hidrocentralit të Ashës dhe raportit e ekspertëve mbi vlerësimin e ndikimeve të tij në Mjedis, përfaqësues të Agjencisë Rajonale të Mjedisit u shprehen se ndërtimi i veprave të mëlla industriale në vend është e nevojshme të shoqërohet nga një diskutim i gjerë me publikun dhe ekspertët e Mjedisit, kjo edhe në zbatim të konventës ndërkombëtare Ahrus, të ratifikuar dhe nga qeveria shqiptare, konvent e cila i njeh të drejtën publikut për të informuar dhe marrë pjesë në vendimarrje. Do të synojnë, po themi, në një procedurë të kërkuar pjesëmarrjes publike për gjithë investimet e vendit, edhe duke dhënë kështu një model të mirë të një dialogu midis forcave të ndryshme, të ekspertëve të fushave të ndryshme, në nivele të ndryshme, të zbatusve dhe atyre që synojnë mbrojtjen e Mjedisit. Eksperti Lirim Selfo, pjesëmarrës në përgatitjen e raportit të vlerësimit të ndikimeve në Mjedis nga ndërtimi i hidrocentralit të Ashtës, u shpreh se që në fillim të hartimit të projektit, ekspertët e Mjedisit kanë bashkëpunuar me kompaninë austriake Verbund, e cila ka fituar koncesionin për ndërtimin e hidrocentralit të Ashtës. Hidrocentrali Ashtës është e para vepër hidroenergjetike në Shqipëri, që ndërtohet në Shqipëri, që merr parasysh mbrojtjen e Mjedisit. Nëse deri tani i është shërbyer prodhimi i energjisë elektrike me çdo kosto në Mjedis, ky në radhë parë ka konsideruar Mjedisin, pastaj ka konsideruar prodhimin e energjisë elektrike. E them këtë bazuar në faktin se nëse ne do ndërtonim hidrocentralin e Bushatit, do merrnim dy fishin e energjisë, por do dëmtonim Mjedisin, do dëmtonim lumin Drin, do dëmtonim tokat bujqësore, do dëmtonim liçenin e Shkodrës, do dëmtonim atë që është zonë mbrojtur aktualisht. Kurse me hidrocentralin e Ashtës do marrim gjysmën e energjisë, por do përfitojmë mbrojtjen e Mjedisit. Në takimin informues, kryetari i qarkut të Shkodrës Gjovalin Kolombi vlerësoi bashkëpunimin me kompaninë Vermund në drejtim të ruajtjes së Mjedisit. Duhet të theksoj që hidrocentrali i Ashtës është një hidrocentral i llojit veçantë për ne, një hidrocentral me 90 turbina të vogla, një hidrocentral që shfrytëzon një digë ekzistuese, që janë diga e Spatharit, dhe nuk ndërton diga të reja, një hidrocentral që nuk sjell asnjë ndryshim në Mjedis, përveç se ndoshta rregullon edhe Mjedisin për rrethi. Strukturat e qarkut të Shkodrës dhe kompania austriake Verbund që po ndërton hidrocentralin në Ashtës kanë organizuar deri tani 5 takime informuese me komunitetin dhe shoqatat mjedisore, gjë që nuk është realizuar në rastet e veprave të tjera industriale që po ndërtohen ose pritet të ndërtohen në veri të vendit. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllum Sulo.